dhe të gjithë qytetarëve që ndjekin këtë takim me shtypin. Së pari, duhet të shpreh mirënjohje të pakufishme ndaj bashkëkandidatarëve tanë në Londër, të cilët me një kurajo dhe përgjegjësi të lartë qytetare i dëshmuan Londrës, Britanisë madhe dhe mbar kombit shqiptar se Edi Rama ishte jo vetëm i padëshrueshëm me suitën e tij elektorale në Londër, por ai u sull aty tipikisht si një narko diktator. Rojet dhe bodyguardet e tij ndërmorën aktet brutale të dhunshme, thyen Kafka, plagosën, zvarritën, demonstruos paqësor, vetëm e vetëm se ata, me guxim, kërkuan nga Edi Rama të largohej, denoncuan vjedhësin, hajdutin kryesor të kombit si të tillë dhe suiten e tij. Unë përshtes sot të gjithë ata qindra shqiptar, ata dhjetra guerilas të demokracisë,